qonë të agendet në mbindër tejs. Shka marrë edhe ki kujtes. U bo. Fal. Ideal, e kom gjithë qantën. Ku është? Vese ka marrë, njësër fotokot me ju mës ditet e zjarë fiksat. Nëve që atëm i pritë na. U kry. Qa po bojmë, apo shkojmë? Veq ato dy janë. Po qa nëse ka dhe tjerë me ta? Qka në bo? Thyrë më ta? Okej, hajde. Jam, dërzën e qantën, s'keni ku me shku, jeni veç ju dy. Vesna dhe? Vesna dhe? Afelin? Thank you.
Çka? Atre këri më nabata? Jo, unë alë rrë kam përndo këtë. Po me të në gjysë dojës, bre? Qa në bo? Oj, tjerë të kjetët! Po da e mëronë. Tëri edhe njërë. E ne, ndo këtë edhe drujma. Qka përshonë, do you want to play in real life mode? Kada, kada më së gëtë? Qa, ka më ngutë? Pëprejke jas të këtë së gëtë? Rajt. Kërgjë s'ka? Ik! I want to be a base.